Mikesha, përshëndetje, dua t'ju tregoj ofertën më të re të badit 100% pambuku. Këto janë body mixe me numra 13, 36, 69 dhe 9 12. Prerja e këtyre është prerje e bollshme dhe materiali është një pambuk i plot, i ngjeshur, një nga më të rëndë, për ato që e njohin tekstilin, matet më shumë me peshë. Ky lloj versioni ka qenë në ofertë 6000 lekë copa dhe aktualisht janë ose 4 copë në vlerën 15.000 lekë, ose i merr 6 copë në vlerën 20.000 lekë. Është super ofertë, kështu që mos e humbisni. Siç ju thash, masat mund t'i miksoni, ashtu siç mund të miksoni edhe ngjyrat. Është kjo me dinozaur, është kjo tjetra, janë përgjithsisht unisex, nuk janë ngjyra boqell ose roz që t'ju kushtëzojnë. Dhe janë vetëm dy seria të tilla të bardha, vetëm dy copë janë të bardha, kush ka dëshirë mund ta marrë edhe siç është seri, sepse ju thash masat janë nga 1-3 deri te 9-12. Është dhe kjo gria këtu. Janë katër dizajne dhe e bardha që është një sasi të kufizuar. Faleminderit edhe mirëdëgjofshim.